Miq të programit Familja 7, jemi rikthyer këtu në këtë pjesë të fundit të programit të sotëm. Edhe për ju që na keni ndjekur nga java në javë, e keni kuptuar që kjo pjesë i rezervohet kryesisht serisë mbi pyetje në zanafill që kemi diskutuar javën më parë. Kemi folur për krijimin, për teorinë e Big Bangut, për sistemin ton diellor, po edhe për krijimin e Adamit. Po sot do të fokusohemi pikërisht krahasimi i asaj që Bibla na tregon në lidhje me krijimin e njeriut dhe qënies njerëzore dhe asaj që evolucionistët pretendojnë që njeriu mund të ketë prejardhjen nga një lloj majmuni. Megjithatë, pyetje të tilla do t'i shuajmë shumë shpejt kuriozitetin me profesor Mortenson, i cili është i ftuar i përreshëm në lidhje me këtë seri mësimesh. Dhe do të ndalojmë, do të futemi direkt në temë, profesor. Mirë se erdhe një herë dhe flasim pak tani për krijimin. Ne në shkollë mësojmë në lidhje me teorinë e Darwinit, dhe e di se sa shumë njerëz janë duke, edhe sot, ditët e sotme, janë në mëdyshje ose mund ta besojnë këtë teori që njeriu mund ta ketë prejardhjen nga majmuni. Po çfarë na mëson Bibla në fakt? Çfarë tregon Bibla në lidhje me krijimin? Sa e vërtetë është kjo që pretendohet në teorinë e Darwinit? Well, Darwin's theory is that all life, plants, animals and people, teoria e Darwinit thotë që jeta e bimëve, e kafshëve dhe e njerëzve e ka prejardhjen nga një paraardhës i njëjtë. Evolucionistët shpesh përdorin ato që e quajmë pema e jetës. Është pemë me degë dhe degët përfaqësojnë llojet e ndryshme të bimëve, kafshëve dhe njerëzve. Unë them njerëzve që ajo që evolucionistët besojnë është që stër gjyshi juaj është një bakteri vogël. Nuk është thënë kurrë kështu, por evolucioni këtë mëson. And it's never said that way, but that's what evolution teaches. And Darwinian evolution Darwini dhe evolucioni sot thonë se përzgjedhja natyrore dhe mutacionet do të ndryshojnë një mikrob në mikrobiolog nëse koha mjafton. If you have enough time. Po çfarë na mëson Bibla në lidhje me këtë gjë? Çfarë thot Bibla në lidhje me krijimin? Çfarë teorish kemi ose argumenta kemi që ta rrezojmë këtë teori sot? The Bible says God created different kinds of plants and animals and Bibla thotë se Perëndia krijoi lloje të ndryshme bimësh dhe kafshësh. Ai e krijoi njeriu të ndarë prej tyre. Dhe është një frazë që përmendet 10 herë te Zanafilla 1. Frazë të cilët shumë njerëz nuk i kushtojnë vëmendje. Është fraza sipas llojit të vet. Pra kjo frazë përmendet 10 herë te Zanafilla 1. Si në çdo literaturë, nëse shihni një frazë që autori e përsërit shumë herë në një pasazh të shkurtër, duhet të thoni: mendoj se autori po përpiqet të theksojë diçka. Ajo që vargjet na tregojnë është që Perëndia krijoi lloje të ndryshme bimësh, kafshësh dhe njerëzish, që të riprodhoheshin sipas llojit të vet. Ditën e tretë, kur Zoti krijoi bimët, Bibla thotë se bimët kishin fryte në degët e tyre, me farat përbrenda. Kjo tregon se ai e krijoi në mënyrë mbinatyrore pemën e parë të mollës. Mollët kishin fara në to, dhe kështu kemi më shumë pemë molle. Okay, he supernaturally made the first apple trees and there were seeds in the apples and that's how we get more apple trees. And then he told the secret. Më pas u tha krijesave të detit, zogjve, kafshëve të tokës dhe njeriut: jini të frytshëm, shumëzohuni dhe mbushni tokën. Pra, krijesat e para u krijuan në mënyrë mbinatyrore dhe më pas të gjitha të tjerat u krijuan në mënyrë natyrore, duke u riprodhuar sipas llojit të vet. Por një lloj nuk ndryshon në një lloj tjetër. Doesn't change into a different kind. Dhe ajo që është më e diskutuar është pikërisht prejardhja e qenies njerëzore, ashtu siç thuhet në teorinë e Darwinit, që ka evoluar nga një specie majmuni, është një nga këto teori, deri në ditët e sotme, kur është njeriu i kohëve moderne. Po ku bazohet kjo teori? Mos ndoshta tiparet apo paraqitja e jashtme e njeriut të atërshëm, e Adamit, njeriu të parë, ka qenë shumë e ndryshme nga njeriu që arrim në këtë përfundim? A ka pasur diferencë në mënyrën se si duke Adami nga njerëzit e sotëm? Well, the Bible very clearly says in Genesis 2 verse 7 that God made man. Bibla e thot shumë qartë te Zanafilla 2 vargu 7 që Perëndia e krijoi njeriu nga pluhuri, i dha frymëjete dhe njeriu u bë një krijesë e gjallë.
ose, siç e thot një përkthim tjetër, një shpirt i gjallë. Perëndia nuk krijoi një shpirt të gjallë, më pas i dha frymë jetë hyjnore dhe krijesa u bë njeri. Jo. Teksti është shumë i qartë. Perëndia nuk përdori një krijesë që kishte ekzistuar më parë për të krijuar Adamin. Ai përdori një krijesë që kishte ekzistuar më parë për të krijuar Evën, por Adamin e krijoi në mënyrë të mbinatyrshme. Ndaj nuk kemi si ta harmonizojmë evolucionin me Biblën. Ka probleme të mëdha shkencore si nga fosilet edhe nga gjenetika për të kundërshtuar shkencërisht evoluimin e njeriut. Pra, në terma të aparencës, të paraqitjes së jashtme, besoj ka dallim të qartë midis majmunit edhe njeriut. Cilat janë disa nga dallimet kryesore që i bëjnë këto dy krijesa? Yes, there's significant differences, and any 5-year-old will see that when they go to the zoo. Por ka ndryshime domethënëse. Çdo 5 vjeçar e vren këtë kur shkon në kopshtin zoologjik. Ashtu si ne, edhe majmunët kanë gishtin e madh të përthyer të duarve. Edhe të këmbët kanë gishta të mëdhenj si të duarve. Nuk i kanë këmbët si ne. Disa majmun mund të ecin me shpinën drejt për një periudhë të shkurtër kohore nëse mbahen në deg peme, por normalisht nuk ecin si njerëzit. Mënyra se si shpina dhe hijet e tyre janë krijuar tregon se nuk janë krijuar për të ecur vazhdimisht me dy këmbë si njerëzit. Ka ndryshim edhe në kafkën e kokës. Shpina lidhet me kafkën ndryshe nga që lidhet shpina me kafkën njerëzore, sepse majmunët duhet të ecin me të katra gjymtyrët dhe duhet të shohin lart. Pra ka ndryshim. Ka ndryshim në rraftë të syve. Po ta shihni në profil kafkën njerëzore, mund ta shihni syrin, por me majmunin nuk mundeni. Fytyra e tij është e sheshtë. The orbits of the eyes. If you look at a human skull from the side, you can see the eye, but you can't see that with an ape. Their face is flat. Majmunët nuk mund të kenë vend syze sepse nuk kanë një hund të harkuar. Prandaj ka ndryshime shumë domethënëse. Nofulla dhe dhëmbët janë ndryshe. Ka shumë ndryshime anatomike, por ka edhe shumë ndryshime gjenetike. E përsëris që edhe një 5 vjeçar që shkon në kopshtin zoologjik mund ta vërë re që ka një ndryshim. Many genetic differences, but again, a 5-year-old can see that there's a difference when they go to the zoo. Ka ngjashmëri sepse majmunët han banane si ne. Ata pin ujë, ne pim ujë. Patjetër që ka ngjashmëri, por nuk e kemi prejardhjen nga majmunët. We drink water. Of course there's similarities, but we're not descended from apes. Pyetja që lind natyrshëm është, nëse njerëzit të gjithë qëniet njerëzore e kanë prejardhjen nga Adami, nga njeriu i parë i krijuar. Shumë njerëz mund të marrin si tëmërqen ose si argument faktin që sot në botë kemi disa lloje racash njerëzore apo disa lloje familjesh apo nuk e di, që i dallon njëri nga tjetri nga mënyra kulturore apo paraqitjes apo ngjyrës së lëkurës. Çfarë mund të themi në lidhje me këtë? Si është e mundur që sot kemi raca të ndryshme njerëzore? Për aq kosa e gjithë qenia njerëzore ka ardhur në ekzistencë nga një njeri vetëm. Okay, the study of genetics tells us that in the DNA molecule, which is in virtually every cell of your and my body, studimi i gjenetikës na tregon se në molekulin e ADN-s, që është në çdo qelizë të trupit ton, kemi informacione gjenetike që gjendet në trupin tonë që nga ngjizja deri në vdekje, përfshirë zhvillimin. Ky informacion gjenetik do të përcaktojë nëse jeni djalë ose vajzë, nëse jeni të gjatë ose të shkurtër, nëse keni flokë të zinj, kaf ose të verdhë. Do të përcaktojë edhe ngjyrën e lëkurës. Ekzistojnë të paktën 5 gjene të ndryshme që kontrollojnë pigmentet e lëkurës. Të gjithë kemi të njëjtin pigment. Thjesht disa kanë një informacion gjenetik që thotë mund të sosh shumë pigmente. Dhe këta janë njerëzit që ne i quajmë zezak. Në të vërtetë nuk ka zezak. It's just that some of us have genetic information that says make lots of pigment, and those are people that we call black people. But there really are no black people. If you look, even the darkest person. Po të shihni edhe njeriu me ngjyrë lëkure më të errët nga të gjithë, ai nuk është zezak. Ka lëkurë ngjyrë kafe. Flokët e tij janë të zinj dhe nuk ka njerëz të bardhë. Shpesh them,
Nëse shihni një njeri të bardhë, telefononi urgjencën sepse ai person është në telashe. Call the emergency services because that person is in trouble. I'm a light brown man. I'm not a white man. And so Unë kam lëkurë me ngjyrë kafe të lehtë, jo të bardhë. Pra informacioni gjenetik përcakton se sa e lehtë ose e errët është ngjyra e lëkurës suaj. Ky variacion gjenetik ishte edhe në ADN-n e Adamit dhe Evës. Është menduar se dy njerëz mund të kenë fëmijë, njëri pas tjetrit, por gjasat për të pasur binjak identik janë thuajse 0. Something like 10 to the 2,100 power children before they would have two identical. And even then they wouldn't be. Edhe atëherë, binjakët nuk do të ishin plotësisht identik. Pra ka shumë variacione gjenetike. Unë kam 8 fëmijë, 5 vajza dhe 3 djemë. Asnjëri prej tyre nuk duket njësoj si unë dhe si ime shoqe. Gruaja ka ngjyrë lëkure më të errët se unë dhe në verë ajo ka një ngjyrë lëkure kafe në bronz. Kurse unë bëhem si aragos të kuqe. Disa nga fëmijët e mi janë si gruaja dhe disa janë si unë. 2 prej tyre janë bjellë. Unë dhe gruaja kemi flok ngjyrë kafe. Kur Zoti i ndau njerëzit te zanafilla 11, duke u dhënë në mënyrë të mbinatyrshme gjuhë të ndryshme, Bibla thotë se Zoti i ndau sipas familjeve të tyre. Familja është shumë e rëndësishme për Zotin. Ai nuk i dha një gjuhë babit, një gjuhë tjetër mamit dhe një gjuhë tjetër fëmijës. Giving them different languages, the Bible says God divided them according to their families. See, the family is very important to God. Kjo do ta kishte për çfarë familje. Kështu njerëzit që flisnin të njëjtin gjuhë, filluan të martoheshin brenda grupit të gjuhës së tyre. And so people that spoke the same language then began to marry within their language group. Dhe kjo mundsoi karakteristika fizike që u bën të dallueshme për çdo grup. Pra, të gjithë e kemi prejardhjen nga Adami. Group. So we're all descended from Adam. Edhe për çfarë mund na shërbej gjithë ky informacion. Shpeshherë ne fokusohemi shumë te Ungjilli dhe shumë mirë që fokusohemi te ajo sepse ajo është lajmi i mirë i shpëtimit, por harrojmë përpasherë që të shohim që edhe zanafilla, edhe të gjitha Biblat të gjithë librat që janë përzgjedhur për të qenë në Bibël kanë një qëllim specifik përse janë vendosur atje. Çfarë mund të themi si konkluzion në lidhje me atë se për çfarë na shërben gjithë kjo temë që sapo folëm? Well, Genesis is called the book of beginnings because in Genesis we have the beginning of the world, the beginning of man, the beginning of marriage. Zanafilla është quajtur libri i fillesës, sepse atje kemi zanafillën e botës, zanafillën e njeriut, zanafillën e martesës, zanafillën e mëkatit, zanafillën e vdekjes, zanafillën e kombeve dhe madje zanafillën e rrobave. Bibla shpjegon pse veshim rroba. You know, I've seen some buildings here in Albania that are in the process of being building, and I've observed that. Këto janë të vërteta themelore. Këtu në Shqipëri kam parë disa ndërtesa që janë duke u ngritur. Kam vënë re se ju ndërtoni një herë qatin, pastaj murin dhe pastaj themelin. Shaka, filloni me themelet, pastaj ndërtoni muret. Dhe zanafilla është themeli i çdo mësimi në Bibël. Nëse keni plasaritje në themel, nëse dheu poshtë themelit për rrshqet, herë ka vonë muret do të bien. If the ground is shifting under the foundation, sooner or later the superstructure will collapse. And that's what we have seen over the last 200 years, and it's most vividly seen. Kjo është ajo që kemi parë për gjatë 200 viteve dhe shihet edhe më dukshëm në botën perëndimore, ku dikur Ungjilli ka pasur një ndikim të fuqishëm. Themeli është shkatruar. Kisha dhe kultura e kanë refuzuar zanafillën, kanë besuar evolucionin me miliona vitet dhe kështu kisha ka pësuar një dobësim frymëror, e ka refuzuar Ungjillin dhe ka përfshirë në imoralitet. And immorality of all kinds. Now, please hear me. I'm not saying evolution is the cause. Nuk po them që evolucioni është shkaku i imoralitetit, por kur shkatërroni autoritetin dhe të vërtetën e Biblës në mendjet e njerëzve, atëherë nuk ka bazë për moralin. Morali bëhet një mendim personal. Just becomes personal opinion. Faleminderit që ishe me ne sot dhe ishte kënaqësi të dëgjonim prej teje edhe në lidhje me këtë temë interesante.
Miq të programit Familja 7, ashtu siç e ndoqët, diskutuam mbi një çështje mjaft delikate, atë që mësojmë në shkolla shpeshherë, atë që na ka mësuar shkenca është që njeriu e ka prejardhjen nga majmuni. Bibla na tregon një të vërtetë mjaft interesante. Njeriu është krijuar në mënyrë të mrekullueshme sipas imazhit të Perëndis. Perëndia gjithçka e krijoi me anë të fjalës. Ai foli dhe çdo gjë erdhi në ekzistencë. Por me njeriu ai mori kod veçantë, edhe për kushtim për të krijuar njeriu sipas imazhit dhe shëmbëtyrës së tij. Por çfarë ndodhi më pas është që njeriu nuk ju bind Perëndis, edhe për kësaj erdhi vdekja në botë. Dhe ne dim një nga katastrofat më të mëdha natyrore që ka ndodhur është ajo përmbytja në kohën e Noeut. Kështu që te kjo do fokusohemi pak javën që vjen në serinë e radhës, ku do të flasim për përmbytjen dhe për arkën e Noeut, fakte interesante rreth përmbytjes. Për më shumë pyetje në lidhje me zanafillën dhe me përgjigje në zanafill, mund të shkoni tek websajti Answers in Genesis për të mësuar më shumë në lidhje me këto tema. Gjithashtu edhe në kanalin ton të YouTube-it keni temat të cilat ne I kemi diskutuar në seritë paraardhëse për t'i parë edhe për të marrë përgjigje në lidhje me këto. Bashkë do të dëgjojmë sërish, do të shihemi sërish të dielën e ardhshme në orën 20 të mbrëmjes. Deri atëherë Zoti ju bekoft.